Të dashur miq, mirëserdhët në program. Në fakt ndodhemi në episodin 115 të programit Artkant, tashmë në sezonin e vet të katërt dhe këtë fillim dua ta bëj pak ndryshe, duke marr parasysh gjithçka që ka ndryshuar në atë që ne i quajmë si hapësirën publike, hapësirën e të gjithëve ne. Jam e sigurt që gjithë ju e keni vënë në përlagjet tuaja, në përpallatet tuaja, sa i përket muraleve, sa i përket tyre pikturave të reja të pikturuara në përmure, shpesh disa prej tyre kanë ndryshuar fasadat e pallateve të ndryshme dhe pa tjetër i kanë dhënë një ajër të ri Tiranës. Banksy ka thënë nëse grafiti do të ndryshonte gjithçka, kjo nuk do të ishte legale. Por në fakt, grafiti duket se ka ndryshuar shumë. Megjithatë, ku ndryshon arti rrugës, arti mirëfill të rrugës, se ka lindur si një shenjë e vërtet rebelimi me artin që shërben pra si dekor, apo që shërben edhe si kënaqësi shpirtërore. Për të gjitha këto do të flasim në fillimin e këtij programi, ku unë kam të ftuar, kam kënaqësinë në fakt të prezantoj për ju Henri Lçulën, drejtori dekorit në Bashkinë Tiranë, njëkohësisht edhe ideatori i Mural Fest. Kemi po ashtu disa plane mbulim për të parë më nga afër situatën, megjithëse besoj që gjithë ju që jeni në Tiranë e keni të qartë tashmë. Këtë nismë që ka nisur që prej vitit 2018, apo jo, Henril? Po. Si lindi ideja? Përshëndetje njërë dhe mirë se ju gjeta dhe faleminderit që më bët pjesë e emisionit tuaj, që vlen edhe për promovimin e mëtejshëm të Mural Festit. Dekori i qytetit ka pasur gjithmonë si detyrë dhe si qëllim shfaqen e gjërave të bukura në qytetin e Tiranës, që janë gjithë eventet e vitit, zbulimit e vitit të ri e tjera. Ndërko, projekti i muraleve lindi si nevoj e çuarjes së artit në fasada, pallatesh, që kishin nevoj për një ndërhyrje artistike. Dhe kemi dashur gjithmonë që të japim qytetit një muze në qellë të hapur, ku të gjithë mund të marim pjesë. Dhe me sa di unë ka një grup të madh artistësh edhe me famë botërore, të cilët kanë ardhur dhe kanë dhënë kontributin e tyre për Tiranën, apo jo? Kjo është shumë e vërtet. Filloi, siç u thash, në 2018 me edicionin e parë, që patëm një bashkëpunim me një grup artistësh italian, dhe prej tyre filluan të vinin dhe artistë të tjerë nga vendet ndryshme të botës, duke rritur gjithmonë famën e Mural Festit. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur dhe aktualisht po investohemi në Mural Festin e radhës. Mua më duket në fakt sikur të gjitha ato fasadat tashmë janë pushtuar. A ka më fasada boshe dhe lagje pa prekur Tirana për këtë gjë? A ka më kanavaca që në këtë rast janë muret? Tirana ka një gjë të mirë, le të themi, sepse duke mos pasur një qendër historike të mirëfillt, janë të gjitha pallatet që janë ndërtuar mbas viteve 40-50 dhe ka shumë hapësira që duhen pushtuar ende. Janë hapësira në ca raste vogla që janë fasada pallatesh peskatshe, por ka dhe hapësira të mëdha që janë fasadat e ndërtuara mbas viteve 90. Dhe realisht ka mundësi dhe ka nevojë. Dhe jemi munduar që të shkojmë edhe në lagjet më të thella dhe më remote. Edhe në pallatet parafabrikate, që për hir të vërtetës kanë dhënë një efekt shumë të madh, sepse aty është kontrasti më i dukshëm nga gria në kolore. Vitin e kaluar patëm këtë Mural Fest organizuar në pjesën më të madhe tek pallatet parafabrikate. Dhe pati një reagim fantastik nga ana e banorëve të atyre zonave ku shkuam, duke i lënë një copëz arti nga artist shumë të mirë në ato pallate parafabrikate që përpara ishin gri. Si përzitit temat, Henril? Pra, ju keni një imazh para praktë të gjitha këtyre muraleve që pikturohen më pas në Tiranë, si përzitën ato? Qëndra e gjdo Mural Festi është Tirana. Tirana, si një qytet dhe pjesa femrore e Tiranës, pra ndaj dhe ka i shumë vajza. Sepse është në femrore, pikërisht emri. Ka i shumë vajza që janë përzjedhur për të qenë pjesë e këtyre fasadave të qytetit Tiranës. Normalisht, çdo Mural Fest organizuar ka pasur një temë të caktuar.
Në qovë se do rikujtojmë një intervjist që bëm para disë kohësh, ka qenë fasada që është e kruga e barikadave, që është një vajzë e vogël me nënën e vetë që po e mbanë. Ajo e ka titullin Kujdesi i nënës, dhe ishte një pun e përzjedhur nga një artist gjerman, mbasi ndodhi tërmeti 2019-ës. Edhe unë e kam intervistuar atë artist vetë dhe vajzën. Dhe ai pallat ka një histori sepse ka pasur një krisje poshtë, dhe prandaj dhe unë vendos që të bëhej kjo murale me këtë mesazh në atë pallat. Siç u thash, temat e ndryshme që janë përdorur kanë qenë Tirana, 100 vjetori i Tiranës kryeqytet që ka qenë në 2020-ën, Tirana kryeqyteti evropian i rinis, Tirana qyteti i sporteve, këtë vit po, përdorim dhe figurën e Mesit, që vinte film mbas fitores. Publiku e ka parë. Vinte film mbas fitores së Argentinës në botërorin e vjetshëm. Kjo është muralja për cilën po diskutonim pak më herët. Këtu jemi tek Pallati Kadare, po tek e njëjta hapësir, pak a shumë, ka shumë. Cilat janë lagjet më të prekura? Jemi munduar që t'i shpërndajmë nëpër qytet. Jemi fokusuar pak më tepër tek pjesa e komunës Parisit, që ka qenë dhe lagje artistëve. I kemi shkuar artistëve afër. Po, se si e studio të artistëve aty. I kemi shkuar artistëve afër më tepër për t'i ngacmuar pak. Për t'i ngacmuar që t'i ftojmë dhe të bëjmë pjesë, në mos vetë ata, por studentët e tyre, që të afrohen dhe të jenë dhe ata pjesë e mundësisë që jepet çdo artistit mirë të lërë një punë të vetën në një mur të Tiranës, që do të ishte një mundësi fantastike, do të thënë. Nga biseda e fundit që kemi bërë bashkë, në fakt ju keni thënë që kemi bërë thirrje për artistët shqiptarë, po vëmë re një mungesë të tyre për të kontribuar për qytetin e të gjithëve ne. Pse ndodh kjo dhe a mund të bëjmë dhe së bashku një thirrje tjetër? Në thirrjen do ja bëjmë patjetër. Se jemi në hapësirën e artit. Janë gjithmonë të ftuar dhe gjithmonë më së të mirëpritur. Arsyet janë personale, janë veçanta, këtë nuk di të ta them. Por di të them që dyert tona janë gjithmonë të hapura për artistët shqiptarë që të vinë me punë të mira dhe me idetë e tyre për të lënë qytetit një copë zarti. Edhe këtë vit besoj do të fillonin punën shumë shpejt apo jo? Këtë vit ne kemi përfunduar Mural Festin. Vitin tjetër. Përgatitjet kanë filluar për edicionin e ardhshëm. Duhet të them që ka pasur një shtim kërkesash të shumt nga artistë dhe tani nuk jemi të më tek pjesa që kërkojmë në artistët, por jemi tek pjesa që ne përzgjedhim artistët. Që sjellin, po që sjellin punimet e tyre. Ka pasur realisht një bum kërkesash për këtë gjë, sepse ka pasur një jehon të frikshme të Mural Festit në përbot. Dhe është bërë një qendër atraktive Tirana për pjesën e muraleve. Sidomos edhe nga turistët, këto janë gjëra që vijnë shumë re. Gjithsesi, arti i këtyre muraleve, në fakt, ka këtë, si që thash, ka anën estetike, shumë zhvilluar, pa tjetër, ka këtë ndryshimin e gjëndjes shpirtërorë në njërë nga grijat e kolori, por nuk ka elementin e rebelizmit, ashtu sikur se në të vërtet ka lindur grafiti dhe është origjina e artit të rrugës. Doni të ndryshoni këtë gjabë, dhe shëndroni të dekori i palateve. Po flasim për dy gjërat ndryshme, ja është grafiti i rrugës dhe arti mural. Arti mural, që njëri jep një, përkërësisht e thatë, një rebelim, një ndjenjë kunder një diçka që për cilë artisti nuk është dakord, ndërko që arti mural është një shpreje e një dëshire, një vullneti pak më të madhë, e parë më në makro se sa ajo personalja e grafitit. Po mirë, pa tjetër, në këtë rrasë në takon mua të bëjë thirje, të gjitha të artistëve të rebeluar, që Tirana ka mure plot, apo jo? Tirana ka mure plot. Dhe arti të rrë është i mirë se ardhur. Ne po mundohemi të kryojmë një tjetër edicion, jo të Mural Festit, por pikërisht për pjesën e grafitarve, që duan të bëhen pjesë e punimeve që bëhen në Tiran, duke i dhenë hapsira dhe veçanta që realisht ka nevoj për ngjyra dhe të jepet mundësia që të shprehin vullnetin e tyre, idetë e tyre, dëshirat e tyre. Kështu që jemi të hapur për këtë gjë. Unë të falenderoj shumë Heril që gjetë e kohën në këtë fund javë dhe erdhe në program. Falenderoj ju. Turoj suksese në punën të nda. Falenderoj.
Të dashur miq, do të kalojmë tek zhvillimet e ankandeve. Ka filluar një stinë fuqishme siç duket dhe kjo gjë vihet rreth së fundmi me atë çka ka ndodhur me një pullover të famshëm të princeshës Diana. Bëhet fjalë për kërcimin e deleve, një dizajn shumë autentik mbi një pullover ngjyrë të kuqe, e cila sapo është shitur të njëjtën është shkuar në New York me vlerën 1.1 milion dollar. Ndjekim insertin dhe rikthehemi. Diana Spencer tërhoqi vëmendjen e botës me fejesën e saj me Princin Charles dhe martesën e shumëpritur në familjen mbretërore britanike. Një nga tiparet më tërheqëse të princeshës atëherë ishte edhe qasja e saj ndaj modës, e cila ndryshonte shumë nga ajo e paraardhësve të saj dhe sfidonte pritshmëritë e shoqërisë. Moda e viteve 1980 përkufizohet nga stile ekspresive me siluetat ekzagjeruara, ngjyra dhe printime të theksuara, për të pohuar identitetin e gjithë secilit që mbarte atë. Stili i Dianës theu mykun duke reflektuar ndryshimin e klimës sociale dhe duke përfaqësuar perceptimet në zhvillim të feminilitetit. Ndikimi i princeshës Diana u shyen nga mbulimi i vazhdueshëm dhe dërmuesi i medias dhe stili i saj u bë një temë e përhershme bisede. Ka disa raste të tilla si fustani i hakmarrjes dhe pulovra kërcimi deleve që tërhoqën kaq shumë vëmendje sa që ndikimi shpërtheu në diskurs social-kulturor. Me apo jo me dashje, çfarë i komunikoi Diana publikut kur veshi fustanin e hakmarrjes në galerinë Serpentine apo pulovrën kërcimi deleve në një ndeshje polo? Kjo ndodhi në qershor të vitit 1981 kur Lady Diana Spencer sapo fejuar veshi një nga modelet e para nga Sally Muir dhe Joanna Osborne të trikotazheve të ngrohta dhe të mrekullueshme të krijuara në 1979. Një të diel në mëngjes, ndërsa blini rastisht një gazetë dizajnerët pa reklamën e një jete. Një të till më vonë do të akreditoni si nisjen stratosferike të biznesit të tyre të vogël. Dyqanet e modës nënvizuan pullovrën duke ndarë dizajnin e saj dhe duke diskutuar rëndësinë e saj kulturore. Ky ekspozim jo vetëm që përforcoi popularitetin e hip jumper, por gjithashtu ndikoi në peizazhin më të gjerë të modës. Miratimi nga media i veshjes si një artikull i domosdoshëm ndikoi në preferencat e konsumatorëve, duke çuar në një ndryshim të kërkesës dhe prodhimin e mëvonshëm të modeleve të ngjashme nga markat e modës. Ndikimi kulturor i këtij momenti, nga vitet 1980, është ilustruar nga kreu i Rowing Blazers, Jack Carlson, i cili në vitin 2020 kërkoi të bashkohej me dizajnerët origjinal dhe të licensonte dizajnin e deleve për të riprodhuar për linjën e tij të modës. Partnerët e biznesit raportuan një përgjigje të jashtëzakonshme nga konsumatorët duke theksuar pavdekshmërinë e shijes së Dianës dhe ndikimin e saj në kulturën popullore. Në përpjekje për të vazhduar me kërkesën, dizajnerët supozuan se origjinali ishte riparuar dhe dërguar te një klient. Kjo u besua deri në mars të vitit 2023, kur Joanna ishte në një papafingo duke kërkuar për një model të vjetër mes 2000 modeleve dhe vuri re një kuti të vogël. Brenda, së bashku me një mbulesë të vjetër prej pambuku, ishte një bluzë kuqe me motive delesh. Me ngazëllim dhe mosbesim, dizajnerët guxuan të pyesin nëse kjo ishte pulovra veshur nga Diana. Hetimi më tejshëm e bindi ekipin. Për këto erdhi dhe vërtetimi nga Sotheby's në lidhje me një fotografi që përputhej me originalin. Kjo pullover e gjetur në një papafingo është konfirmuar të jetë originali e veshur nga princesha Diana mbi 40 vjet më parë, të cilën ajo e kishte çuar hershëm për riparim. Çfarë kishte në këtë pullover që mahniti miliona komentues dhe mbrojti dizajnin kundër provës së kohës? Motivi i deleve përforcoi titullin e Dianës si zonja e popullit. Modeli i deleve mund të interpretohet si një dremitje në historinë bujqësore britanike. Lidhja me aspektet më të thjeshta të jetës ndihmoi në kapërcimin e ndekut midis sferës mbretërore dhe asaj publike. Por më tepër, delet shpesh lidhen me konceptet e pafajësisë, butësisë dhe pastërtisë, që përputhen me sjelljen e saj të dhëmshur dhe të sjellshme, dhe theksojnë rolin e saj si nën, filantropiste përkushtuar dhe me fjalë të tjera, princesha perfekte britanike. Princesha Walesit bëri diçka që askush tjetër me titull mbretëror nuk e kishte bërë para saj. Kundërvënien e pasurisë dhe formalitetit të lidhur shpesh me monarkinë. Zgjedhja për të veshur një dizajn që përmbyste standardet tradicionale mbretërore komunikoi qëllimin e saj për të përqafuar identitetin, duke paraqitur veten si një figurë mbretërore moderne dhe afërt që nuk do të bëhej viktima e konventës.
Me kalimin e kohës, stili Dianës evoluoi, duke reflektuar rritjen e saj personale dhe ndryshimin e rrethanave. Nga vitet e saj të hershme si një princeshe turpshme dhe e përulur, deri në vitet e më vonshme si një grua sigur dhe pavarur. Zgjedhjet e saj të modës pasuruan udhëtimin dhe personalitetin e saj. Ajo i theu vazhdimisht kufit, eksperimentoi me stile të ndryshme dhe përdori modën si një mjet për të shprehur, duke tërhequr vëmendjen e botës dhe duke lënë gjurmë në botën e modës. Pulovra e saj ikonike doli në ankan të njëjtën dhe u shit me vlerën 1.1 milion dollar në New York. Jemi rikthyer të dashur miq, edhe në fakt i bujshëm lajmi shitjes 1.1 milion dollar të një pulovre, por ja çfarë bën influenca e një njeriu të vetëm në botë dhe patjetër ndikimi në kulturën popullore. Dhe kush më pak e kush më shumë mund ta bënte këtë gjë se sa princesha e popullit Diana Spencer. Prandaj Ardiani Sufi, mirëseri. Shëndetje tona dhe publikut të Ardashës. Kënaqësi, Adi. Mirë, duket se sot ne në fakt kemi bërë një përzgjedhje e cila na kthen pak pas në kohë, paktën për të hapur këtë episod të programit tënd. Do të qëndrojmë tek shkolla Beratit, edhe në fakt tek le të themi një ndër artistët më kryesor të shkollës së Beratit. Kemi shkollën e Vlorës, të Realizmit Socialist dhe me radhë. Edhe shuhet sot Ircapo në fakt si një autor i Beratit. Zonja dhe zotrin, kemi kënaqësin të ju sjellim këtë vepër të vitit 1992 nga pikërisht sot Ircapo. Bëhet fjalë për Malin e Tomorit, dhëna do t'i keni shumë shpejt, ja ku i keni në fund të ekranit tuaj. Aty janë dhe për masat e veprës 60 dhe 100 cm. Është një vepër që ne propozojmë me çmimin fillestar 3000 euro dhe që në fakt kemi një kënaqësi të veçantë që ta shohim kështu, të sjell me shenjat e kohës, pothuajse në çdo detaj të kësaj kanavace e bërë me thas, kam përshtypjen. Po, është një formë i kanavacës juta, por në këtë rast është shumë personale. Vaj në juta le ta quaj më mirë për të gjithë njerëzit që janë kanë ato lloj kujdesit veçantë për teknikën e veprës, sepse patjetër që teknika është shumë e rëndësishme. Po sa e bukur duket në ekran kjo vepër. Duket sikur na ka çuar pikërisht anuancat e kohës. Pikërisht në atë akullsin, por dhe ngrohtësin e majave të larta, por edhe të pejsazhit përreth të malit të Tomorit. Si të duket, Adi? Po, duket si baba Tomori. Më thënë, ka një personalizim shumë të madh, elementi i malit që ka atë historik të jashtëzakonshëm për komin shqiptar, për gjeografinë tonë. Është një pejzazh ekspresiv, është një pejzazh ku shënohet shumë elementi malit, pavarësisht që është situata urbane e qytetit që është poshtë në gjithë këtë pjesën e lumit apo të fushave të jeshita. Megjithatë, duket gati si një skenografie ku ky mal peshon jo vetëm me hijen e tij, me madhështinë e tij, por duket ai personazhi i qytetit, personazhi i cili përmbledh, si thuash, historitë që ka ai qytet dhe që të fut në këtë, jo vetëm që është ndërmjet dy periudhave jetona, pra realizmi socialist dhe fillimin, domethënë të asaj që quhet arti demokracisë, i cili në fakt duhet parë edhe si shprehje dhe për këtë i them dhe studiuesve që duhet të rikomentojnë dhe rianalizojnë këto detaje të rëndësishme të dy periudhave të historisë së artit shqiptar. Por është prapë në të dy, pak në të dy stilet. Duket sikur vjen ajo jehona e kohës së realizmit socialist me një lloj ekspresiviteti, domethënë modern, dhe që ka element të cilët për një koleksionist janë po ashtu të rëndësishme, sepse edhe nga ana pasme e saj, kjo është një vepër e cila ka një telajo të ndërtuar nga vetë artisti, që është gjë shumë e rëndësishme ky element, dhe gjithashtu kanavaca juta të fut shumë në kohë. Pra, duken element të dorës së dytë, po janë element që i shtojnë vlerën dhe karakterin e veprës, ashtu si që folet edhe për princeshën Diana. Do më thënë, një pullover pak
pak e qëndisur, pak e dëmtuar ndër të tjera. Pak e dëmtuar, del si thuash bëhet autentike, bëhet unike, kështu që në këtë aspekt. Edhe kjo kanavac, edhe kjo pikturë pak e dëmtuar në fakt ka. Dhe për koleksionistët është rëndësi që korniza duhet të jetë në pjesën anësore sepse është në çdo cep të saj ka fakturat e pikturës, ka një delikatesë jashtëzakonshme të formës së pikturimit, ka këtë shpërndarjen magjike, domethënë të ngrohtave dhe të ftohtave, dhe që ka një thellësi shumë teatrale. Pra, baba Tomori është goxha i rënduar edhe i ullur mirë, i pleqëruar mbi qytetin urban. Si në një skenë teatri, në fakt të dashur mish, shumë e veçantë kjo tablo, bëhet fjalë për një autor i cili dha kontributin e ti duke dhënë mësim në shkollat e Beratit dhe më pas emigroi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe u nda nga jeta në Filadelfia, një ndër përfaqësuesit kryesor të shkollës së Beratit, një autor të cilin e kemi përfaqësuar disa herë në programin ton, qoftë nëpërmjet portreteve, qoftë nëpërmjet peizazheve, por kam përshtypjen rallë herë me vepra të tilla, kaq të vjetra, e ka të shënuar pranë firmës vitin e krijimit. Bëhet fjalë për vitin 1992. Jeton tre dekada. Doja të shtoja dhe disa elementë. Është një artist i koleksionit të Galerisë Kombëtare. Ka disa vepra të rëndësishme të asaj periudhe, mjelsja apo punëtoria e fabrikës së elektrikut, që janë shumë moderniste për kohën, sidomos mjelësja ka një paralelizëm me artin meksikan gjithmonë të asaj periude që kishte pra edhe atëherë realizmi socialist në Meksik si shkak pasojë politikës, kishte një kornizë shumë të fortë me Diego Rivera në tjera me radhë, dhe janë disa paralele shumë të forta këto që jo vetëm ne që jemi pjesë e artit, por edhe publiku duhet patjetër që të njohë dhe të shikojë. Gjithashtu në koleksionet që janë pas viteve 90, shquaj një nga veprat e ti që është pushimi i kooperativisteve, që është në koleksionet e Beratit, i cili është totalisht një vepër ekspresive, dhe që jep nuancat e një artisti modernist të Sotir Capos. E përmbyllim këtu me Sotir Capon, falenderoj Adi Sufi dhe ndërkohë kërkoj ndihmën tënde për të zhvendosur tek tabloja e radhës. Do të vazhdojmë me një tjetër artist dhe me një tablo shumë interesante. Bëhet fjalë për një artist që në fakt e prezantojmë për herë të parë në programin tonë të dashur miq. Unë kam kënaqësinë t'ju sjell Bashkim Dervishin nëpërmjet një tabloje që besoj ju e keni shquar që në hapje të këtij programi. Zgjodëm ju rastësisht që ta fillonim në sintoni me skenografinë tonë pikërisht këtë tablo. A do të martohesh me mua, quhet ajo? Vaj në kanavac është teknika e saj, 76 dhe 100 cm është një vepër e vitit 2022 që ne propozojmë me çmimin fillestar 3500 euro. Në fakt, është vetë autori, Bashkim Dervishi, nxënës i profesor Naxhi Bakallit, ka marrë bazat e pikturës pranë Liceut Artistik Jordan Misja, më pas është diplomuar në Institutin e Lartë të Arteve të Atërshme me profesor Danish Jukniu, mos gaboj, po. Ja ka kushtuar jetën e ti artit të mësimdhënje, sidomos tek fëmijët. Dhe sigurisht pas viteve 90 ka vijuar që të vazhdoj krimtarinë e ti në Kanavac, por pa u ndarë nga mësimdhënja dhe pa tjetër një artist i cili, si që mund të shikoni, e preferon shumë trupin femëror dhe sidomos nudën femërore. Adi. Ju thatë që Bashkim Dervishti ka qenë artisti, ka qenë nxënës, i Naxhi Bakallit, po unë kam qenë nxënës i Bashkim Dervishti. Një histori personale është shumë e bukur. Jo, është shumë interesante kjo, të brezat, gjeneratat, si ato japin të stafetën nga njëri tek tjetëri, dhe mbajmën që Bashkimi është nga kontribusit më të rëndësishëm të pedagogjisë shqiptare, se mendoj që brezat që e i ka formuar, do më thënë, gjithmonë në grup moshat e reja fare, pa tjetër që kanë qënë si cua është bazamenti i rëndësishëm i kulturës dhe artit shqiptarë. Këtë të athemja tona me plot gojë, ne shpesherë komplementojmë artist të cilët pa tjetër duhet, por në këtë rast është një nga personajët të cili në pedagogjinë e moshave të reja ka kontributet jashtëzakonshme para dhe pas 90-s, deri biles vitet e fundit. Me shumë çmime, unë biles mbaj mend atëherë, kemi marrë një çmim qysh në atë kohë në Japoni, ka pasur edhe disa diskutime për një artikull të Besnik Mustafajit, që komentonte që ne duhet t'ia dinim nënës parti, dhe ne sot këto i përdorim si refleksionet e reja, do më thënë, për kohën, për diktaturën.
Por gjithashtu është fat që kjo vepër dhe ky artist është në Art Khan, sepse është një artist i cili është shumë i futur në vetveten e tij dhe ekspozon shumë pak. Atë e shikon shumë të ekspozuar, pasur dhe ekspozuar. Por me negociatat tona ne vendosëm që ta prezantojmë në program. Dhe ka ekspozuar në mënyrë të sistematike në ekspozitën Nëntorit. Po shumë mirë që teksove këtë. Më duhet që prej vitit 1998 është një ekspozues i rregullt. Po, dhe do më thënë, në mënyrë sistematike e shikon vetëm atje, dhe përëndaj them që shumë fat për Art Khanin që e ka këtë vepër dhe për publikun në tërsi, dhe mendoj që është një nga veprat kyç në punën e ti për një koleksionist. Sepse? Po, dhe nga ana tjetër shumë moderne. Shumë moderne. Ka notat forta të pop artit, pra është një kulturë që sot nuk lindi vetëm në Amerikë, por është përndarë në Europë dhe në gjithë botën. Ka, do më thënë, këto nuansa shumë të forta të jetës përdiqme, kjo duket si një sekuencë shumë e zakonçme, po që këthet e jash zakonçme në bazë dhe të titullit, po edhe të asaj qëfar unë shofë të kjo vevër. E para shohë që duket si Eva dhe Adami postmodern, pra duket si dy personaje. Me tatuash, Eva ndërko. Shumë dhe jërëndësishëm, për shumë në postmodernizm, tatuashi në rinit shqiptare është një element i forti dhe identifikus, ashtu si qka që dhe në kulturat e vjetra, por gjithsesi është bërë shumë tendencë, dhe këto element e sjellin shumë në kohë, pra nuk është vetëm një pikturë e cila ka sekuencën figurative, po ka këto detaje edhe veshjet e tyre, do më thënë, dhe gjithashtu këtë ndarje që bëhet ndërmjet qiftit, pra qifti ka dhe këto nuancat, aji mashkulli është në të ngjyrën e ardhë, femra në ngjyrën e rozë, për të dhënë gjithashtu simbolikat të caktuar. Edhe deti, ndërkohë, vjen pak më i thellë dhe më i qetë në pjesën e... Më i qetë dhe humbë perspektiva. Dhe korniza i ri perfekt. Po, absolutisht, dhe këtë misteri... Një instalacion, po thuaj se perfekt, një vepër shumë e këndshme, besoj duket shumë bukur edhe në ekran, por këtu, dal vivo, duket edhe më bukur. Unë e përshëndes mësusin tim, shpresoj që kjo vepër për koleksionistët të shënjojnë, si të thuash, një plotësim të koleksionit, sepse është një autor i rrallë, është një autor që pa dyshim ka kërkesat forta artistike brënda ti, ka një kontinuitet, pra një vazhdimësi të mirë të karakterit artistik në veprat e ti, po të shikosh, do më thënë nga vitin vit duken si sekuenca të një krimtarie të plot, dhe mbi gjitha mendoj që është një artist i cili, nëse do kishte një ekspozit të madhe personale dhe ja uroj, do të evidentonte shumë atë veçanti që ka në tërsi nga artistët e tjerë shqiptarë. Falenderoj Adi, mirë të dashur miq, këto ishin pikërisht dy vepra që ne kishim përzgjedhur për të pjesë së parë të programit tonë. E filluam me Sotir Capon me Malin e Tomorit, një tablo mjaftueshëm e rënd, një peshë e rënd, le të themi, dhe vim në këtë formë lirike, por nga një autor po aq i rëndësishëm dhe i kohës, siç është pikërisht Bashkim Dervishi, i cili e përcakton veten si lirik dhe vetëm lirik nëpërmjet tablos A do të martohesh me mua. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio dhe në fakt unë kam kënaqësin t'ju uroj mirë se ardhjen të ftuarës së radhës, e cila do të vazhdoj që ndroj së bashku me profesor Ardian Jusufin, është Giovanna Pecetaj. E dashur kënaqësi që të kam, do të komentojmë dhe të flasim më me detaje sa i përket veprës sënde, por në fakt dua të di nëse jam në një lidhje të drejtë për drejtë nga Ulqini me Fatmir Toçin. Jo, nuk e kemi. Oke, do mundohemi ta kemi pak më vonë, sepse aty po zhvillohet një koloni shumë e bukur, edhe ka një numër të madh artistësh nga gjithë Ballkani. Por, për para se të shkojmë aty, unë dua të prezentoj një kohësisht edhe të dhënat e veprës së Giovannës, bëhet fjalë për kujtime të gënjeshtër të akrilik në kanavat, 80-90 cm, kjo është një vepër e vitit 2023 që ne propozojmë me çmimin fillestar 800 euro. Në fakt, CV artistës, kur unë e kam lexuar, jam befasuar, është një CV vërtet e pasur, ajo ka lindur në Shkodër, në vitin 1992, ka studuar po aty në shkollën e mesme, më pas është transferuar në Milano, pra në Akademisë Arteve të Bukura në degën grafik arti, për të vazhduar në vitin 2015, Akademinë Arteve të Bukura në Venecia në degën pikturë.
Në vitin 2018 është diplomuar në bachelor dhe në 21-shin në nivel masteri po në degën piktur. Punimet e Giovanës tentojnë të kuptojnë thelbin e qenies njerëzore, duke hedhur vështrimin që nga zanafila e deri tek ditët tona. Në fakt, sa i përket pikërisht këtij përcaktimi, të veprave të tua ti ke dashur që ta quash vetë veten të tillë. Pra, zbulimi i qenies njerëzore, njëjtë siç ti e ke bërë në këtë nudo. Po, praktikisht do më thënë, në qofë se unë flasë për punën time, në përgjithësi, sepse zakonisht nuk kam qef me specifiku vetëm për një, në këtë rast vetëm për një pikturë, po puna jame ka një lloj vazhdimësie dhe zhvillime, do më thënë, në vite, tashma. Nëse e marrë nga ana konceptuale, do më thënë, kërkimet e mija janë të lidhura me kujtesën, edhe në mënyrë specifike me kujtesën e RAM, që do më thënë, është një lloj tentative që herë mas herë unë imagjet i kam të korruptume, nuk i kam pothuajse kur të vërteta, asnjëherë të bazuar totalisht, domethënë, në realitetin. Kështu që, domethënë, një lloj konceptuale, mund të themi. Po, kështu që tentativa, domethënë, edhe shpesh herë në fakt imagjet që krijoj e ndonjëherë shumë, domethënë, pa dashje, ka një lloj shqetësime, domethënë, edhe gjeneroj herë mas herë do më thanë, një loj kujtimi që është indërlikum edhe që herë mas herë, do më thanë, vjen të kun, por në përmjet punës normalisht dhe zhvillimit. Më thuaj pak për veprën specifike, cila është metafora e saj, qëfar ke patur ti në mënd, në fakt, kur ke dashur që të japësh mesajin të në përmjet kësaj vepre? Po, e kam të fështirë për me thanë që... Dhe me thanë se qëfar mesajit japon me një vepër. Ose historin, nga të rëkoj historin për te i tablos. Në me thanë këtë pëthoja që në përgjithsi puna ime dhe e gjithë puna ime, jo vetëm kjo pikturë, po të gjithë pikturët që unë kam ba deri në drejë sot, dhe me thanë, janë të lidhura me memorjet falco, me kujtime të cilat herë mas herë, dhe me thanë, bashkohen me realitetin edhe me të shkuarën. Pastaj, normalisht, vitet, du më thanë, në vitet e fundit, kam lëvizë shpesh nga një vend në një vend tjetër, edhe rritja jame, së më thanë, artistike, ka kanë, du më thanë, ka fillu në Shkodër, ka vazhdu në Milano, Venecia, të shë jam rikëthu edhe një herë në, du më thanë, që ndrova në Shkodër, pra... Je në Tiranë, tani, apo? Po, në Tiranë, kështu që, si më thanë, edhe identiteti i punës dhe karakteri saj, normalisht, influenzohet edhe marrë herë mas herë, si më thanë. Adi. Po, Giovanna pa dyshim që i takon artistëve të ri të cilët janë shumë premtues. Unë ndjek dhe punën e saj në mënyrë individuale dhe shoh që Italia në tërsi, Milano apo Venecia, jo vetëm për edukimin e saj artistik, po edhe për rezidencat, së fundi ka qenë një rezidencë, pa dyshim që e kanë emancipuar shumë, formën si ajo duhet të reflektoj me artin e saj. Jo vetëm titulli që është shumë koncept në këtë rast, po gjithë këtë si cikën që lidhet me këto imazhet e gënjeshtërta, mendoj që janë një loj sfide për të sjellë diçka tjetër me nudon, sepse zakonisht ne jemi mësuar të shohim një nudo vetëm thjesht ekspresive, kurse në këtë rast ajo fsheja e personazhit, pra e portretit, gjithmonë të fut në një diskutim të brendshëm, do më thënë, jo vetëm të mirëstershëm për të kuptuar identitetin ose për të kuptuar në një farë mënyre gjendjet emocionale. Kjo është një pikturë shumë sfidë jetona, sepse shpesh ne kemi thënë ai momenti kur artisti e lë një vepër të pambaruar, por është e mbaruar. Dhe kjo është një sfidë shumë e fortë që kanë artistët kur vepra duket e pambaruar, por që është qëndrim. Në fakt, kjo është... E ka kjo vepër. Po, pyetja ime është kjo, pse nuk e ke firmosur veprën? Është e pambaruar, apo jo? Unë nuk i firmos asnjëherë pikturat. Pse i firmos nga mbrapa? Po, ndë njëherë bom, si më thanë, kur duhet edhe mund të firmosi, por është, si më thanë, nuk... Të dëgjon të një artist i math i kobe, shkuar do në fakt, do të bënd të nami e kam përshypjen. Shumë i rëndësishëm dërë artist, ka shumë artist që nuk e firmosin, sepse i duket sigur firma, do më thënë, dëmton estetikën e veprës, kurse ka artist tjerë, që kam firmën më të madhe se veprën.
Që që në këtë rast, modestia e Gjovanës në fakt më pëlqen shumë. Në fakt, kjo vepër është shumë e pastër, kështu, duket sikur një ndërhyrje do ta. Po të paktën ti duhet i firmosësh nga mbrapa Gjovana, sepse nuk i dihet vepra jote një ditë mund të marrë shumë vlerë. Njëjtë si Picasso thoshte që nëse unë do firmos atë grafikën apo vizatimin tim që shkonte në për restorante të ndryshme të Parisit për të drekuar, i bie që të blej komplet këtë vend, këtë restorant, kështu që Ka ndodhur që me një shami që ai ka pasur në restorant është blerë një godinë e tërë e Picassos, me një shami të Picassos. Kështu që ja pra fuqia e firmës ndonjëherë, kështu që Gjovana mendoi këtë pjesë. E kam mendu po jetojmë në një periudhë tjetër kohore, edhe spontane është pak e vështirë që mos më dallu ose mos më kuptu nëse dikush ka përndashme kërkum punën tani. E drejtë. Unë doja të thoja që edhe nga ana teknike është shumë interesante, sepse është ndërmjet një pikture, domethënë me fakturë, edhe një akuareli. Dhe ajo çfarë e shënjon këtë elementin e mesazhit është që gjithë linja e portretit është në një fill blu. Pra, linja nuk është me atë ngjyrën e zakonshme, domethënë të theksimit të figurativ, po gjithë kjo linja blu të çon ato në mesazhet e Matisit apo në mesazhet të cilat lidhen realisht me atë bërësinë e femrës, edhe me thellësinë që ka kjo ngjyrë. Pra, ato duken si të fshehura, janë si kode të vogla brenda pikturës së saj, po që në tërësi, domethënë të kthehet me një forcë dhe tek nudo bashkohore, sepse ka shumë rëndësi që çdo gjini e artit vazhdon, ashtu si peizazhi apo natyrat e qeta, kompozimet dhe nudo vazhdon, por duhet patjetër që të japi atë nuancën e kohës dhe mos të jetë vetëm thjesht një e shkuar në kuptimin stilistik. Duket në fakt se kemi një vazhdimsi nga nudo e pak më hershme tek kjo e jotja Gjovana. Ti ke ndonjë preferencë caktuar, për shembull autori i më hershëm tha që jam lirik dhe vetëm lirik. Ti çfarë marrëdhënie ke pikërisht me trupin njerëzor, me nudon, me lirikën në tablon tënde? Atëherë, praktikisht, do më thanë, edhe mund kuptohet letësisht që jam shumë e lidhur me trupin, është, si më thanë, trupin njerëzor është bërthama, thelbi i jetës. Ne nëpërmjet trupit, si më thanë, funksionojmë edhe jetojmë. Edhe, pastaj, si më thanë, gjithmonë duke i rikthy edhe i herë, si më thanë, njërës ta me të punë, sa është një loj shpërbamjet të trupit edhe, do më thanë, një loj tentativet për me ndërhyë edhe tek psikja. Kështu që, kjo është, do më thanë... Mirë, ne do të vazhëm, po adit... Jo, ka një element që është shumë i veçantë, është që figura duket performative, pra nuk duket statike. Në fakt, ju do vazhdoni të qëndroni në studio. Unë duaj që në këto momente të lidhem pikërisht me Fatmir Toçin, atë që anoncova që në fillim të kësaj pjese të dytë. Përshëndetje... Në fakt të kam ekranin këtu, duhet të postohet pak më këtej që të të kemë për balë, po mirë se erdhe në program. Jo, faleminderit, me shumë vështirësi se jepim në një territor skajor, do thoja, të botës shqiptare. Po ku keni shkuar, ku jeni? Neve me 65 piktorë, pjesa më e madhe të trevave shqiptare, po edhe nga Ballkani. Këtë radhë, bashkë me Institutin e Librit dhe Promocionit, jemi në Ulqin. Por jemi në kufit, ku... Të komunës Ulqinit jemi në Kraj, në Ostos, që quhet qendra e Krajës, dhe ndoshta për këtë arsye kërkojnë ndjesë për vështirësinë në lidhje të drejtë për drejtë. Jo, nuk ka problem fare, rëndësi ka që jemi, ne jemi drejtë për drejtë në ekranin e Top Channel, dhe në fakt dua t'ju pyes, ju kam parë shpesh shumë të lidhur me Ulqinin, që kur ju keni organizuar panajire libri plot aty, por tashmë edhe duke quar koloni piktore, që cilët ju përhirtë se vërtetës si shëtis një gjitha ndej, po kësa herë pëse në Ulqin? Po, në fakt Ulqini është një dashuri e madhe, për e 22 vjetë është organizojmë panajirin rajonal të librit, edhe është edicion i 7 i kolonisë e piktore nga vëndet balkanike. Edhe këtë edicion në nënkujdesin e padyshim të bashkisë e Ulqinit, komunës, si që thuhet këtu, organizatës turistike, Ministrisë Pakicave Kombëtare të Malit Zi dhe Shoqatës Piktorve Artistëve të Ulqinak. Është një nisëm që ne për 10 vjetës me institutin tonë, bashkë me Irenën e organizojmë, është edicioni i 70 dhe në të gjitha trevat, jo vetëm shqiptare, brenda Shqipërisë, po dhe jashtë, po dhe vendet tila si
Greqia, Italia, te Karbreshet, në Sardenjë. Piktorët shqiptarë kanë vajtur, kanë punuar, kanë shprehur talentin e tyre, kanë bashkëpunuar me piktorët dhe artistët vendit, po mirë gjitha që është edhe filozofia e këtij organizimi, i bëjnë një promocion të jashtëzakonshëm turizmi shqiptar në përmjet artit. Unë besoj një lidhje e domosdoshme kur bëhet fjalë për njerëz që kërkojnë të kalojnë pushimet jo vetëm pranë detit apo në mal, po dhe të zbulojnë të rejat historike, objekte trashëgimisë kulturore të vendeve që ata vizitojnë. Unë mendoj që e kemi arritur kësaj gjëje dhe vazhdojmë ta thellojmë me një pasion të pazakont atë që të jep piktura dhe arti në përgjithësi. Më vjen shumë mirë që në fakt flisni kështu, po me sa di un ka një numër të madh artistësh apo jo edhe nga Ballkani, jo vetëm nga Shqipëria në këtë koloninë e fundit që po organizoni. Kjo koloni përveç artistëve kryesisht plenerit por dhe ata të stileve moderne do thoya të kohës sotme, përveç nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Ulqinakët apo pjesa tjetër e Malizi, kemi piktor nga Bosnjë-Hercegovina, nga Serbia, të cilët vinë nga Kroacia, të cilët vinë rregullisht në kolonitë tona dhe kanë krijuar dhe një lidhje mbas veprim shkëmbim përvojë të jashtëzakonshme me piktorët shqiptar dhe kjo duket edhe në produktin e tyre të pikturave, të cilët shprehet në një ekspozitë që bëhet në ditën e fundit të aktivitetit. Që do të jetë nesër? Ti uftojmë edhe juve, nesër kemi ekspozitën, do ishte një lajm i madh që Top Channel do të jetë bashkë me ne aty me. Do vim patjetër, se unë ta kam premtuar kur të kam ftuar më herëshëm në studio, kështu që më nuk mban se më ke ftuar pa fund, do nisem sapo të mbaroj programin dhe do t'ju arri. A ti kishe në ndërmjetje? Ai i nderuar Fatmir. Përshëndetje. Së pari ju përgëzoj për vazhdimsinë, sepse një nga gjërat që vuan në tërsi Shqipëria është vazhdimësia e aktiviteteve. Është e vërtetë. Mund të bësh një ose dy aktivitete dhe ngeli me aq, sidomos tani për shkakun kur nuk kemi më as konkursin në Nufri, të artit shqiptar, po doja më shuaj një kuriozitet. Debati artistik si duket? Ndërmjet artistëve, për te krimtarisë që ata shfaqin, a ka në i debat në i qikë të fort, në kuptimin edhe të një jo konformizmi ndërmjet tyre? Se vërtet, unë para së të përgjithë sa pyetje me dëshirë, do të thoja që bashkohem me mendimin tuaj dhe shumë artistëve shqiptarë që mbështetja është e pamjaftueshme për të bërë organizime të tilla siç bën gjithë Evropa e qytetëruar apo në gjithë botën, që ka nevojë padyshim për dorën e institucioneve qendrore, për pushtetin vendor, për me pak shpenzime dhe me shumë dashuri mund të bëhen nga aktivitetet më të bukura dhe me efekte e zakonshme do thotë në kulturën e një vendi, në bashkëpunimin rajonal, po dhe në promocionin turistik që vjen në përmjet artit. Pa dyshim që këto takime, duke pasi ka rryma dhe shkolla të ndryshme të artit brenda Ballkanit, ju e dini shumë mirë, shkolla shqiptare, ajo e Kosovës, ajo e vendeve të tjera të Jugosllavisë dhe me radhë, në mënyrë të natyrshme lindin debate, do thoja, dobi prurse, kur bëhen për artin, duke mbështetur njëri tjetrin, duke bërë edhe sugjerime për njëri tjetrin, por gjithsesi duke qenë në një linjë me dashamirësinë që veprat që do të ekspozohen në një grumbullim të tillë të jenë sa më të realizuara, duke smangur shpesh edhe ato xhelozitë profesionale që janë edhe më të mëshirshme. Sigurisht. Cilat janë këto atrakcione në fakt të ulqinit, të kostumeve, të pejzazheve, të monumenteve që kanë tërhequr më shumë artistët aty? Ulqini është një vend me resurse të jashtëzakonshme kulturore dhe turistike. Unë do thoja që është një nga shembujt e zhvillimit të turizmit, një qytet me 20.000 banorë gjatë muajve jo sezonal të turizmit, në periudhën nga fundi qershorit deri në fillim shtatorit mund të ketë mbi 150.000 bëhet numri banorëve. Imagjinoni çfarë resurse të jashtëzakonshme sjellin ato në jetën e çdo qytetari, por edhe në publicitetin e madh që i bëhet bukurive të vendit, ushqimeve, plazheve, po edhe objekteve kulturore që i ka me shumicë. Neve aktualisht jemi në periferi të pikërisht në një zona që pak njihet nga shqiptarët. Do t'jo sugjeroja, por mendoj që edhe veprat e piktorëve do t'jenë një thirrje për shumë veta
që të bëjnë kurios të vinë të vizitojnë dhe të njohin nga afër, se janë nga bukuritë e fshehura më të ralla natyrore. Jemi, imaginoni, shikojmë për këtu liqenin e Shkodrës, po shikojmë dhe në horizont Shkodrën. Jemi në anën përballë liqenit që jo shumë shpesh shikojmë shqiptarë që mund të vjen të vizitojnë këto treva. Bukur. Ndërkohë, mora vesh që miku ju një përbashkët Pashk Përvati ka promovuar dhe i libër aty, apo jo? Rrugtimi im, tani si ka përcaktuar jetën e vetë, se nuk e dinim që kishte edhe këtë talent Pashkut, shkruan të përveset pikturon të. Është nga librat më të bukur që kam lexuar, mund të jem lexuesi i parë, ndoshta pas redaktorit, një vepër që ai me modesti, ndoshta ose pa modesti e ka titulluar rrugtimi im, por ajo është një histori e Shqipërisë së pas viteve 90, histori e zonës ku ka lindur që është rritur, histori e Lezhës, histori e politikës dhe medjes dhe kulturës shqiptare, me një memorie të pazakontë që me siguri ai ka mbajtur dietare se është e pamundur të sillen me kaq freski, por me të gjitha me një stil të pazakontë që mund ka çuditur dhe i kam thënë Pashk, siç e një nga majat e plenaristëve apo peisazhistëve shqiptar, padyshim mund të bësh edhe një nga shkrimtarët më talentuar shqiptar. Se dinim këtë talent. Mirë, do ta përmbyllim nëse keni një ndërhyrje të fundit? Jo, më vjen mirë që artistët titujt e librave i vënë rrugtimi, sepse kemi edhe ato të gojës, rrugtimi i mundshëm drejt njohjes, kështu që janë disa paralelizma, domethënë shumë interesant këto në tërësi në kulturën e artit pamor dhe në letërsi gjithashtu. Të falenderoj shumë Fatmir. Kam një lajm të mirë për profesorin që ne po shikojmë gjitha mundësitë që bashkëpunimin që kemi nisur për të mbështetur studentët në praktikat e tyre mësimore, ta vazhdojmë me vende të bukura të Shqipërisë dhe të botës shqiptare, por edhe një projekt që kemi zhvilluar në sipër për në Kalabri. Këto të tjenë të gjitha gratis nga ana jonë për një mbështetje në mënyrë që ky brez i jashtëzakonshëm të plenerizëve shqiptar që pak nga pak edhe në mosh të thyer po bëhet pak më inaktiv, të ketë pasuesit të tyre, të ketë piktorë të ri, sepse sipas mendimin tim ajo që i ka rezistuar më shumë të gjitha kohërave në art e pikturës është piktura e peisazhit dhe e plenerit. Falenderoj shumë. Të falenderoj dhe profesor, falenderoj shumë Fatmir Toçi. Shihemi së shpejti pas disa orësh në Ulqinën e Bukur. Përshëndesin sigurisht e gjithë shqiptarët aty. Merë edhe profesorin me vete. Do vish. Pa tjetër. Ti di që unë jam shumë aktiv, dhe në aktivitetet. Do ishte lajmë këtu për piktore dhe për artin. Ju përshëndesim. Kemi profesorit tanë atë, të universitetit të arteve. Janë disa artistë pedagogë të cilët dejësisht po nga përfajsojnë. Kështu që të falenderoj shumë. Po pa tjetër, janë pjesë e kolonive. Faleminderit Fatmir, faleminderit edhe urime edhe një herë për këtë organizime. E pra të dashur miq, ndërkohë që po flisim tashmë me Fatmir Toçi, më kujtua jo më lart se sa dita e djeshme kur kujtim Çashku ka filluar edicionin e vazhdueshëm, mos gaboj 18 i Festivalit të Filmit për Drejtat e Njeriut, i cili thotë, ne shumë shpejt besoj, tha ai, besoj fort që ne shumë shpejt do të kalojmë nga shoqëria e argëtimit tek shoqëria e refleksionit dhe kjo gjë më erdhi ndërmend tashmë që po flisim me Fatmirin i cili e theksoj edhe njëherë rëndësin e artit, të pikturës, të... Dhe mos për generatat e reja. Të kënajsis shpirtrore pa tjetër edhe të shumë qkaje në fakt që artit transmiton pa tjetër duke u larguar nga gjërat e shpejta, që në një farë mënyrë e ritmi frenetik që kjo shoqëri e sot me të imponon, por duke gjetur pak kohë dhe duke reflektuar. Për parë se të vazhdoj bisedën, unë duaj që të kalëm tek një etyt që kemi përgatitur për ju, bëtë fjallë për një ekspozit të Alio Sekut. Ajo titulohet All the Lies We Cannot See. Të gjithë drita që ne nuk mund të shohim. Ndodhet pranë galerisë Harabel, ne shohim së bashku këtë etyd të kësaj ekspozite që nuk ka shumë, që është hapur dhe që qëndron, vazhdon të qëndrojë hapur dhe ju ftoj të gjithëve të shkoni ta vizitoni.
i krahasuar shpesh me Mark Rothko. Në fakt, Alio Seku nuk ka nevojë të krahasohet me asnjë artist tjetër, sepse ka identitetin e tij të fortë në artin modern shqiptar. Peizazhet e tij janë padyshim të adhurueshme. Është një autor i cili është prezantuar disa herë në programin ton dhe patjetër ka rezultuar dhe i shitur një autor i cili të relakson, të kënaq shpirtin. Pikturat e tij të transmetojnë një qetësi të admirueshme dhe patjetër një ndër zërat më të shënuar në artin shqiptar, me një jetë të çuditshme. Alio Seku, një personazh kontrovers, një personazh heri goditur, pastaj i ringritur. Kemi folur shpesh herë, po besoj për këtë ekspozitë veçantë ke diçka për të thënë, Adi. Së pari sot më duket sigur më ke bërë me cast që prezanton nga Bashkim Derviçi, pastaj Alio Sekun, që është një nga bashkëpunëtorët e mi dhe një nga ato, mund të themi, personazhet që kanë udhëhequr shumë një pjesë të rëndësishme të profesionale timen, qoftë akademike, universitare, po qoftë dhe artistike. Është një profesor i nderuar që në atelien ton ka një kontribut të jashtëzakonshëm, po mbi gjitha duhet të thoja historia e tij, domethënë të para 90-s me atë burgimin ku diktatura, do më thëmë, burgosi disa artistë, dhe Aliun kishte nuancat forta, do më thëmë, moderniste, me qëndrimin e ti, qofte dhe me mënyrën si a i reflektonte me veprën, po dhe në dialogun artistik. A i në atë konë nuk i hiqe fjale e Picassos, apo fjale e shumë artistëve të cilin dhe ishin heretik, do më thëmë, për konë. Dhe burgu i spacit shënjon për të si tu është një moment kulmor, do më thëmë, të heqjes së lirisë, domethënë të një artisti i cili fundi-fundit ka një shpirt të lirë, ai edhe përgjatë burgut, po dhe pas burgut ka qenë një njeri i qeshur, pra ka qenë e kundërta, si thua, duke mbajtur veten me një optimizëm të fortë human dhe padyshim edhe artistik. Ka qenë një rebel i kohës, të cilit pas viteve 90 më një herë ishte i pari në tendencat e artit modernist. Shumë i dhënë pas pikturës abstrakte, si thua, amerikane, si duket dhe udhëtimet e tij dhe në Amerikë për një viti janë më shumë si shënjuan një lloj koherence me artin amerikan të kohës. Gjithashtu është një artist i cili prezanton shumë mirë jo vetëm artin abstrakt në Shqipëri, por edhe një lloj metafizike, domethënë filozofike nëpërmjet estetikës në art. Ju e thatë është ky paralelizmi me Mark Rothkon, por e i takon densisht artistëve color field painting, artistët e fushës që mund t'i marrë gjithmonë në atë paralele me Amerikën në Shqipëri, dhe sa vjen dhe piktura e ti nga vitin vit bëtë shumë soft, bëtë ka një butësi eksistenciale. Pashtë të transmiton një qëtë qëtë. Shpesh, ne e kemi thënë, po është edhe një shpreje, killing me softly, është ajo ideja e të vrarë, kur të vretë butë, dikon, po në kuptimin metaforik, më thënë. Dhe shumë dimensional, duket sikur piktura e ti është e shesh, po në fakt ka një thellësi të jashtëzakonshme, një perspektiv pa perspektiv. Formatet e ti të mëdha janë ato çfar atë e lidhin dhe me Rothkon, ashtu si që Rothko, kur e pyet një gazetar, dhe thotë më pëlqen formati i madhë, sepse dukem sikur janë brënda ti, Aliu e ka pasur deviz këtë, formati i madhë gjithmonë ka qënë element brënda ti. Unë e shoh që do të më dalosh, po kam një emocion gjithashtu të veçan. Po, e ndjej që u emocionova. Që në, do më thënë, një baba i artit edhe për mua, po dhe për shumë e shumë gjenerata me artit. Falenderoj, Adi. Ndërkoj, kërkoj regjizorit, Clinton Rama, që të më të bëjtë ditura për publiku në ekran veprat e episodit të shkuar që ne kemi prezentuar, nësa ato i kemi për të bërë një rikujtes të asaj që ka ju mund të shikoni edhe në faqën ton Top Channel Pikartkant. Jemi pikërish me Sofia Zenko Papadimitri dhe këtë pejsaj, në fakt këtë shtëpi në Himar. Kjo është një vepër që ne kemi propozuar me çmim fillestar 3500 euro dhe vazhdon të jetë në Ankant. Vjojmë me veprën e radhës, kemi patur një portret gruaje, në fakt, po, edhe kemi komentuar si një ndërlidhje të dy pikturave të paktën nga periudha kohore në të cilat janë zhvilluar. Kjo vepër qëndron me çmim fillestar 4500 euro, që ju po ashtu mund të aksesoni. Vjojmë me veprat e tjera, po, bëhet fjalë për autorin nga Maqedonia e Veriut, në përmjet Valmiri, është autorin në fjalë, në përmjet kësaj tabloje, dy vija për shpirtin tim, e prezentuar me të shmimi fillestar 800 euro.
Në faqen tonë të Instagramit, topchannel.artkan, ju mund të shikoni gjithashtu dy pikturat e fundit që artisti nga Pogradeci Anastas Kostandini ka përzgjedhur për të sjellë në programin tonë. Bëhet fjalë për një kompozim Fëmijët e Fshatit Malor, njëkohësisht dhe violinat. Dhe po ashtu bëjmë një rezume të këtij episodi, duke filluar me veprën e parë që prezantuam, Malin e Tomorit. Ja ku jemi, një pejsazh fantastik, një pejsazh i kohës nga Sotir Capo, një autor i prezantuar disa herë edhe nëpërmjet portreteve në programin ton, po kësaj herë me këtë vepër vaj në Utah vitit 1992. Kemi vijuar me A do të martohesh me mua? Këtë vepër që përfaqëson shumë mirë artin pop nga autori Bashkim Dervishi. Po, nga autori Bashkim Dervishi, i cili njëkohësisht ne e komentuam dhe patjetër kemi përmbyllur programin me Giovanën nëpërmjet nudës së saj. Më lejoni t'ju falenderoj, ndërkohë që të dashur miq, së bashku patjetër takimin e kemi të shtunën tjetër, si gjithmonë në ekranin e Top Channel, në hapësirën tonë të artit Artkant.